Këshillat më të mira i marim nga nënat. Kam filluar të përdor pelenat Diona pasi që janë shumë të mira dhe shumë praktike. Në kualitetin e ri, fëmija jem po ndihet shumë rahat dhe i lumtur. Ju preferoj të gjitha nënave që të përdorin pelenat Diona si këndojnë të knaqura, po ashtu si kurse unë. Rehati për më të mirët e shtëpis. Diona.